Viti 2020 është shpallur viti sigurisë rrugore me qëllim që të gjitha strukturat e Ministrisë së Brendshme, të Policisë së Shtetit, Ministrisë së Energjisë dhe Infrastrukturës, të gjitha strukturat tjera shtetërore dhe jo, të angazhohen në një fushatë të madhe për forcimin e parametrave të sigurisë rrugore. Kemi ardhur sot këtu bashkë me drejtorin e përgjithshëm për të parë konkretisht se si funksionon një pikë kontrolli këtu në këtë zonë e cila përfaqëson edhe një zonë me risk të lartë. Fatkeqësisht konstatojmë se ende numri i shkeljeve të rregullt qarkullimit rrugor është shumë i lartë. Vetëm për këtë muaj që ende nuk është mbyllur, janë rreth 1500 leje drejtimi të hequra, që është një shifër jashtëzakonisht e lartë. Na shqetëson për faktin se konstatojmë nivel papërgjegjshmërie të madhe në rrugët e vendit nga një pjesë e konsiderueshme drejtuesish. Gjerasin sot i ftoi të gjithë dhe do bëj thirrje që të tregohen të përgjegjshëm dhe të kujdesshëm, për arsye se shpejtësia është një ndër burimet kryesore të aksidenteve në rrugë. Megjithatë, përpjekja jonë për ta intensifikuar kontrollin do të vazhdojë, ashtu si kundër do të vazhdojë dhe përpjekja për të rishikuar të gjithë kuadrin ligjor dhe nënligjor me qëllim që siguria rrugore në vitin 2020 të njohë një kapërcim pozitiv përpara. Do ndërhyjmë në legjislacion në kodin rrugor duke ashpërsuar masa ndaj atyre që shkelin rregullat e qarkullimit, kryesisht atyre që abuzojnë me celularin, atyre që abuzojnë me pijet alkoholike, atyre që abuzojnë me të drejtën e përparësisë në rrugë dhe atyre që nuk kujdesen për fëmijët. Ende fatkeqësisht kemi shumë prindër të cilët në kushte papërgjegjshmërie totale mbajnë fëmijët në preher apo në sedilin e parë të makinës, gjë që rrezikon dukshëm jetën e fëmijëve, por përpjekja jonë do të vazhdojë pra edhe në fushën e rishikimit të kuadrit ligjor, edhe në fushën e përmirësimit të parametrave të infrastrukturës, duke shtuar monitorimin, duke përmirësuar gjendjen e rrugëve dhe të pikave me risk të lartë në rrugët e vendit. Në fund të muajit të shkurt ne do të zhvillojmë një konferencë kombëtare ku do të paraqesim të gjitha ndryshimet, të cilat janë në fazë konsultimi të gjerë publik. Dhe me këtë rast falenderoj publikun i cili është përgjigjur intensivisht ftesës për të marrë pjesë në këtë diskutim të gjerë dhe shpresojmë dhe besojmë fort që vitin 2020 do të arrisim ndjeshëm nivelin e sigurisë në rrugë. Këtu kërkohet bashkëpunimi i madh i qytetarëve, të cilët duhet të shtojnë komunikimin me policinë e shtetit, të komunikojnë dhe të raportojnë rastet e shkeljeve në qarkullim rrugor, për arsye se çdo telefonat dhe çdo bashkëpunim me policinë e shtetit përkthehet në jetë të shpëtuara qytetarëve shqiptar. Fatmirësisht në muajin janar deri tani rezulton me bilance pozitive krahasuar me të njëjtin muaj të vitit më parshëm, pra kemi më pak viktima, gjë që na inkurajon se me angazhim të madh do të mundemi që të arrijm drejt atyre rezultateve që shpresojmë. Gjerasin po ashtu të ftoj qytetarët që të denoncojnë edhe raste ku punojësit e policisë nuk janë në krye detyrës. Na intereson shumë bashkëpunimi i qytetarëve edhe për të goditur raste sporadikëve të punojësve të policisë të cilët nuk mund të jenë në lartësinë e detyrës të tyre. Megjithse jam po ashtu besim plot se me ndryshimet e bëra, policia rrugore është në krye detyrës, punojësit e policisë po krye një volum shumë të madhë shërbimesh, kryesisht në orët e mbasdites dhe të natës, ku edhe fluksi i shkeljeve është më i lartë, dhe jam besim plot që viti 2020 do të na balafaqoj me tregus të ri, pozitiv në fushën e sigurisë rrugore.